ka mësuar e di të përgatis shumë mirë ushqimet tradicionale të Prizrenit. Për mikesat e rubrikës Shef i Shpis, të cilat na ofrojnë, po edhe ndëgjojnë shumë receta të veçanta të zonjave, unë sot për një recet tradicionale të Prizrenit, kam knasin që ta kem pran, apo të jem në shtëpin e zonjës Gonyl. Të falimdroj shumë që ke hapur sot derën për ne, edhe që na ke prit në shtëpin tonë, për me e pregatit një recet tradicionale të Prizrenit, edhe pse ju nuk jeni në fakt nga Prizreni jam, po. Nga Prizreni, mirë po jeni me nacionalitet turk, po. Edhe i keni marrë recetën tradicionale të Prizrenit për të na e treguar sot edhe për të gjitha mikesha tona. Është kënaqësi fillimisht më të pas. Faleminderit edhe juve gjithashtu që më keni zgjedhë, që prej shumë personave i keni pëlqyer gatimet e mia, jam mirë njohës, ju falenderoj shumë. Është kënaqësi definitivisht me qenë sot në shtëpinë tënde. Po kështu në shtëpitë e ju, kush konsiderohet ai shefi i shtëpisë sa i përket recetave? Normal. Normal që unë. Nuk kam fare dyshim në këtë pjesë, apo si qëndron punat e preferencat e familjarëve? Kanë noze? Noze kanë, për shembull djali nuk kanë tenxhere, ose gjellat tradicionale, ka qef më shumë pizza ose pastat, makaronat, e kështu ma thatë diçka pilaf, oriz, misht bardh, kështu. Po për ty cilat janë ma të preferurat, ndoshta për çështjen e gatimit, a je ma shumë nga ambëlsirat apo nga këto gjelta? Une gjelta të ambëlsirat të regoj sinqerisht nuk më vinë bashkë për dore ato tradicionale, po do me thonë sheqer paret, ato disa i di, si kam përgatit shumë, po në fakt i di me përgatit, do një kekë, revani i kështut, i bëj me pudink, me piskotat, disa që janë ma thjeshta, ma ekonomike, më pëlqenë ekonomike. Gjelptat i du, këto, do me thonë, sidomos tradicionalet, më pëlqenë shumë. Po besoj që i kitë përzira këto qështjen e kuzhinës edhe nga pjesa ku ju nacionaliteti cili... Po i kam, po... Po janë edhe të ngjashme ndoshta me... Janë ngjashme, sigurisht që janë ngjashme, po ka dhe disa ata përdorin më shumë, për shembull, erzat më shumë, ose ka disa gjyra që, po përgjithsi janë ngjashme. Sot ke vendosë më nëjë përgatit një recet, në të rego si quhet edhe qëfar për bërsi përdor për atë recet? Quhet Byrian, Prizren, është tradite Prizrenit, nevoj përbërsit janë spanak, oris, vez, gjalp, veget, e kështot. Do të sa ku për afërsisht merë kjo recet me përgatit, po edhe në përgjithsi sa ori shpenzon ti mërëna ditës? Une nuk shpenzoj shumë, do me thanë për mu është shumë, jam shumë e shpejt, i përgatit i shumë shpejt, edhe është se kjo receta 20 minuta, i lajmë spanakt, i krimcojmë mirë, pastaj i kullojmë me një tengjere ujin e zinë, spanakin, shtojmë orizin, gjalpin, vegetën e kështët. Na procedurën do e për cilim tash, edhe dhe shohim se si dhe qka do të na pregatisësh, por të gjitha ato zonjet të cilat janë duke na e shikuar këtë recetë, të cilën do e marrin besoj edhe do e përdorin edhe në kuzhinën e tyre. Të tjera receta ka ndo njëherë që ti shton për bërës prej vetës tante? Gjithmonë. Sepse për zonjat e kuzhinës, asë njëherë nuk janë recetat fikse? Une asë njëherë nuk jam e receta fikse, do me thonë gjithmonë kam qef, kështu të më pëlqenë me shtu diçka prej vetës, edhe gjithmonë kur gatuaj, shtoj diçka prej vetës. Edhe birionit nuk i qitet ndoshta veget me kry bët, edhe qitet pak qep, une qepën nuk e përdori, sepse më pëlqenë kështu të më thjesht, do me thonë vetëm me oris edhe... Dhe me thënë gjithmonë e ndroj, une e boj ato pak mënyrën time. Personale. Pra dhe e përcjellim krejt procedurën edhe dhe shojmë edhe në vazhdimësi se si shkom procedura e kësaj recete dhe pa tjetër edhe detajet e tjera se sa në sa gradë pjeket. Po normal, po normal. Si shkom procedura e tjetër. Pa tjetër. Atër me njëherë po vazhdojmë edhe po e shojmë procedurën. Po, pa tjetër. Marim një tengjere. Shtojmë 3 gota ujë.
Për afërsisht, në asnjë nuk e bëj me, të më thanë, me gram ose me as, po për afërsisht tre gota ujë e lëm të zihet. Para se më zi ujë, shtojmë vegetën, si mas shijes. Unë i shtoa 5 lukë qajit, më thonë, për shijen time. Shtojmë gjalpin. Dhe presim të vlonë. Kur të vlonë, para se me vlu, shtojmë edhe spanakin. Pasi ngrohet uji, para se mu zi mirë, e shtojmë spinaqin. Nuk qita une ujë nxehtë, po me ujë ftoftë e bëra, sepse kështu të më shumë pëlqen. Kemi afër 10 kg spanakte, klane, të lara mirë, të krimcuara. Spanaki gradualisht të uzia i zbutët edhe i zvoglohet masa, dhe më thanë. Tash qesim një gotë orisë, kur vlon mirë një 5 minuta spanaki. I përzim pak. I lëm 20-25 minuta derisa orizi pak. Piqet, pas ta e fusim në furë, dhe më thanë e qesim tipsi me vezë. E mbyllim. Dhe presim të zihet. Tash për përgatitim një salat me patligjanat zeza dhe me domate. Patligjanat i kam përgatit ma herët edhe domatet. I kam pjekë në furë e i kam qëru. Tash vetëm do t'i coptojmë. Na nevojitën dy. Patligjana. Me thonë kështut. Shikojmë edhe e përzim një herë biryani. E kemi lëshu edhe furën 220. Nxehet mirë. Unë dekorin më pëlqen shumë, po nuk më vjen për dore, shumë. Në fakt, i di po ma shumë i kushtoj rëndësi shijes, të me thanë tjetë shija, sepse edhe tradicionale përgaditi, kështu që e qesë ashtu në pjatë si që janë, edhe i servoj ashtu me qka duhet, me kosë ose me diqka. Shtojmë krypan.
pak vaj. Përzim mirë. Bëhet një mas homogene, dhe më thonë. Bashkohen krejt për bërësat. Shtem shmand, kosëse, si mas dëshirës. Tu shtohet edhe një thel pudër, dy thel pudër, po mëse është Ramazan, nuk e përdori shumë Ramazan hudrën, sepse edhe fëmijët nuk e kanë bashkë, nuk i pëlqenë. Kështu që sonte po e bëjmë pa hudër. Dhe salata është gati. Mundemi pak djathë për mi. Jep një shije pak ma ndryshe. Dhe gati për servi. Biryani është zi gati është. Për forë. E përzime dhe një mirë. Deri sa spanaki. Spinaci, dhe më thamë, me oris përzijet mirë. Nuk është zi totalisht krejt, sepse edhe në furë do të zijet me ves. Të marim një tepsi. Sa vez dojmë, sa veta jemi, sa persona. Më thana që vez të ti. Pune janë droj qithmon, dhe më thanë gjdo asi që e qes... E te i vezet, shtoj pak gjalp, piqen vezet mirë. Gjallëpën e shtajmë së më stëthahën vizet në në furë. Shtajmë prapë pak gjallëpë për stëthahën vizet. Tash në furë. E fusim furë. Afer 15 minuta, derisat vizet. Tani du me bo një salat, une si e përgatitje, mënyrën time. Nevojitën një ose dy si mas dëshirës, një domate, një tranguj, një spes edhe një qep e një. Une gjithmon i qëroj domate. Më pëlqenë salata me qenë pak ma dvogle i prej. Një spec ose gjysë ta qesi më mirë. Pak vaj, pak ufo, dhe sos shegës. Dekorojme pak, djath të fort.
Biryani është gati, e nxjerrim prej furrës. Vezët janë pjek. Orizi është zbut. Spanaki është zi. Shërbet me kos. Dikush e bën tarator, dikush thjesht. Unë preferoj kosin e thjesht. Dhe kjo është biryani jem. Që në pëlqen shumë. Recetat e saj janë nga më të ndryshmet edhe përbërësit nuk janë asnjëherë fikse, sepse gjithnjë gonyl shton edhe nga vetja përbërës që në fund të arrihet një shije e veçantë. Kjo është edhe pamja finale biryanit. Pa, biryani. Biryani është receta tradicionale e Prizrenit. Ka marrë formë perfekte, është shoqëruar pikërisht me sallatat, me kosin, me djathin. Ti që shumë vite që e ke pasion kuzhinën, sa e preferojnë familjarët e tu këtë recetë specifikisht? E preferojnë shumë, gati një javë një herë dhe ditë një herë, pa tjetër e përgatiti, edhe përgatiti shumë lehtë, edhe përbërsa ti kemi gjithmonë në dorë, dhe më thonë, s'kemi nevoj me humë shumë kohë e patë edhe ju, për 30-20 minuta është gati biryani. Veç që merë kohë, dhe me thonë, mila spinasht, ose edhe ajo për 5 minuta, 10 minuta, përgatitja e pat shumë mirë shkoj. Shumë mirë. Ti na tregove më herët gjatë bisedës se që nga mosha 13 vjeçare ke fillu me pas si pasion kuzhinën edhe me gjetë vetën shumë mirë në këtë kanë. Po, unë në kuzhinë që të soj vetën, e ndi vetën shumë mirë, e bëj gatimet kështut, dhe gjithmonë nuk i bëj me receta, i bëj, dhe me thonë, si mbas meje, për shembull atë ditë e hapi frigoriferin, ka një spec, një domate, diçka tjetër, i ato i kam qef mi kombinu, edhe si mbas atyre, gjithmonë i bëj kombinim, edhe në del gjithshka perfekt, si mbas shijes, dhe me thonë, asi edhe, më pëlqenë kështu të kryoj recetat personale edhe... Edhe kjo është një recetë të cilën pa tjetër të eshe që rënë edhe me salatat të cilat i pregadit pikërisht vetë edhe me përbërës të ndështë adhe duke ashtu. Po, ja shtoj, për shembul kjo është salata ime preferuar që kam vetë, do më thanë, përgaditi me domate, me tranguj, me speca, me një qep njom. Edhe është ajo esenca e salatës është aty ku sosi i shegës e ndryshon pak shijen edhe pak djathë të fort. Kjo është do më thanë. E pa tjetër ne kemi me i përcilë të këshikueset edhe përbërsit në... Po, pa tjetër. Pa tjetër që jo i përdojnë ato me masën tuaj, apo që njëhet në teknej me tahmin. Po, me tahmin. Me tahmin. Por tek shikuese do t'i përcjellim krejt përbërësit të cilet janë të nevojshëm për këtë recetë edhe pa tjetër atyre që përgatisin. Pa tjetër, ja. Edhe neve që do e shijojmë. Ju boftë mirë, faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi të njihem me ju, t'jeni në shtëpinë time. Është kënaqësi. Ju mirë presim. Faleminderit shumë. Faleminderit.